Assalamu alaikum, ky është mesazhi 23 minutësh. Një vendbanim për një kohë të gjatë kishte përjetuar një thatësirë të padurueshme dhe nuk kishte rënë shi. Të gjithë me në krye imamin vendosën që të shkojnë e të lutën Zotit që të lëshoj shi mbi ta dhe të freskohen. U të buan dhe unisën për në sheshin e qytetit, e rrugës imamit ju vu prapa një fëmijë që e pyeste vazhdimisht, o imam, ku shkoni? Imami vendosi t'i përgjigjet dhe i tha, o i dashur, shkojmë të gjithë në shesh që t'i lutemi krijuesit ton që të mëshiroj dhe të lëshojmë bine shi. Fëmija i vogël shikoi imamin, shikoi edhe të gjithë ata që finin pas tij dhe e pyeti, o imam, tha, ku i keni çadrat, ku i keni ombrellat? Ky quhet besim. Prindrit e kanë zakon që i hedhin fëmijët e tyre në ajër kur janë më të vegjël dhe fëmijët knaqin, qeshin dhe nuk friksohen as pak edhe pse janë në rrezik dhe mund të bijen, mund të lëndohen. Pse ndodh kjo? Sepse ata kanë siguri. Ne të gjithë nuk kemi garantë se nesër do të zgjohemi të shëndoshet sigurt, por megjithatë ëndrojmë dhe kemi shpresa. Vazhdojmë që të bëjmë plane për të nesërmen edhe pse është e pasigurt. Kjo quhet shpresë. I dashur i vëlla, e dashura motër, në çdo periudhë të jetës, në çdo kohë, e veçanërisht në këtë Ramazan, ne kemi nevojë për besim në Allahun fuqiplot. Kemi nevojë ta ndjejmë se jemi të sigurt dhe nuk na bën dot kush dëm kur e kemi atë me vetë. Dhe e treta, kemi shpresë. Kemi shpresë se do dalim nga ky Ramazan më kat falur e paqëbar. Për hajër e gëzuar muaj i shenjtë i Ramazanit, Allahu ua pranoft të gjitha adhurime.